nga atje se si vlerësohet ky vendim i sotëm të mikësuesës. Atëherë linja për gazetaren Emir Abdurrahmani. Përshëndetje Naim, për juve dhe për gjithë shikuesit. Pra, si që din, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot vendosi që 21 aprili të jetë data kur do të mbahet votimi për shkarkimin apo jo të kryetarëve shqiptar në Mitrovicë të Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposaveç. Si pas do të të KÇZ-s, në të gjitha komunat është mbledhur numri i nevojshëm për 20% të nënshkrimeve, pra nga lista totale e votuesve, të cilët pra do të mund të procedojnë tutje dhe të mbahet votimi. Kemi pasur më herët edhe një reagim nga zyra e BE-s në Kosovë, cila tha se Kosova duhet të krijojë kushte të qeta dhe të mira që këto zgjedhje të faktikisht ky votim të mbahet pa ndonjë eksces eventual. Sa do të ketë pra a është e sigurt në aspektin pra e sigurisë gjithë kjo. Me neve këtu e kemi ekspertin e sigurisë, cili është Ponga Mitrovica, pra zotë Arben Dashevci. Nderuam faleminderit shumë për kohën. Ju faleminderit juve, përshëndetje për ju dhe gjithë teleshikues të kanalit 10. Atëherë fillimisht mbas asaj deklarate, sa ka kushte faktikisht që të mbahen votimet qeta pa ndonjë eskalim të mundshëm të situatës? Policia e Kosovës, matan lumi tibër, i ka kapacitetet e plota për veprim, jo vetëm matan lumi tibër, por në çdo cep të Republikës e Kosovës. Mbështetim faktin se boshlloku që ka qenë më përpara në policinë e Kosovës në resurset humane, pra në personel, është i mbushur, është i tejkaluar tashmë, dhe nëse ka nevojë, do të paraqiten ende zyrtarët policisë e Kosovës, sepse kapacitetet janë të plota në veprim dhe nuk shoh asnjë problem as më të vetmin në aspektin e sigurisë, pra vetëm në aspektin e sigurisë. Pra, si pas jush, votimet do të mbahen dhe qytetarët faktikisht nuk duhet të avrojnë kokën se do të ketë ndonjë eskalim. Qytetarët e Republikës së Kosovës, komunitetit serb matan lumi tibër, e kanë dëshmuar tashmë edhe më përpara se e kanë pranuar Republikën e Kosovës me regjistrimin e tyre të automjeteve, pra të targave në RKS, po vazhdohet edhe të paguhet edhe energjia elektrike dhe të gjitha komunale tjera, dhe me këtë po e vërtetojnë se qytetarët e Republikës së Kosovës, pa marrë parasysh se cilat komunitete jetojnë atje, shqiptar, serb, bosnjak, rom, Ashkali, Egjiptian dhe të tjerët, e dojnë qetësin dhe e dojnë lirin dhe demokracin që është duke u zhvilluar në Kosovë, sepse situata është qetësuar duke pas parasysh se në çka kemi kaluar para 24 shtatorit, më 24 shtator, dihet se në aspektin e sigurisë tashmë botërisht se çdo gjë ka ndryshuar Republikën e Kosovës në aspektin e sigurisë sa i përket 24 shtatorit, është vigjilencë pa parë deri më sot. Situata në aspektit e sigurisë në këta në lumit tibër mbetet në stadin e portokallit, që do të thotë e qetë e brisht me mundësi eskalimi, por ajo çka është kryesorja ta themi. Popullata është e qetësuar dhe policia ka kapacitetin e plot për veprim dhe kjo është ajo çka i intereson Republikës së Kosovës. Si si fundit zgjedhor faktikisht apo ndonjë votim apo diçka të tillë kur shqiptarët kanë dalë për të dhënë votën e tyre ka qenë më 23 aprill të vitit të kaluar, siç e dimë gjithë. Pas bojkotit të serbëve në këto zgjedhje erdhën kryetarët shqiptar dhe pas tyre një lloj organizimi i listës serbe erdhi dhe më pas u çoi përveç në sulmin e 24 shtatorit çoi edhe djegjen e veturave e gjëra të ndryshme tjera natyrisht negative. Marë parasysh si shtetë Serbia që është, që nuk është se nuk i ka është Serbia zyrtare, pra nuk është se i ka lartë menve këto lojra. Apret diçka tiltë, pakten, pas edhe të asoj që ka ndodhur më herët, por edhe me listën serbe si instrumentit tyre. Prej datës 24 shtator, është vërtetuar tashmë, jo që nuk ka qenë ma përpara, ne kur nuk do të arrojmë vitin 2000 dhe masakrën e Shkurtit, ne kur nuk do të arrojmë 2004-shën, ose kur nuk do të arrojmë as 2011-shën, kur na uvra një policë heroi Kosovës Enver Zymberi, tash së fundi na uvra rështeri Republikës së Kosovës Afrim Bunjaku. Ne ato kur nuk i harojmë. Ne e dim se për çka është e përgatitur Serbia dhe siç po sillet në mënyrë armiqësore, por ne çka është e sigurt
jemi shtetat Republikës së Kosovës, ne kemi pavarësinë tonë vitin 2008, ne kemi vullën e GND-s, ne jemi të pranuar për 118 shtetetve dhe sillemi si shtetas, por sillemi edhe si shtet. Tek e fundit, Republika e Kosovës gjithmonë është mbrojtur, kurse ky domeni politik, pra pyetja juaj në domenin politik, është se ajo listë që ju po e përmendni, është e dirigjuar kryekëput nga Serbia, dhe në atë aspekt unë si njohës si çështjeve të sigurisë nuk pres diçka të mirë nga ta. Ata mund ta bojkotojnë ose mund ta shtyjnë popullatën që të marrin ose të mos marrin pjesë me format ndryshme ty në si që kanë pas edhe më përpara me ndaljet pagesave, me largime nga puna, por unë shoh një përparim popullatës Maton Lumit Ibër, një qetësim sepse po shihet që kjo listë është kundër edhe qytetarëve Maton Lumit Ibër, por ajo që ka është shumë e rëndësishme ta ceku në aspektin e sigurisë, situata e sigurisë është e qetë, siç e pat edhe ju, policia ka kapacitetet plota në veprim, ka departamentet e veta, ka inteligentën e vetë që është në teren dhe kur është policia jone fort, siguria në Kosovë është e qetë, duke pas gjithmonë parasysh, gjithmonë, se kemi reagusin e tretë KFOR dhe kemi reagusin e dytë EULEX nëse na nevojitë diçka në aspektin e sigurisë, sepse funksionojnë si një trup i vetëm për të mirën e gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Da shef, si falënderit shumë për kohë. Ju faleminderit juve, punë të mbarë. Atëherë, Naim, këto ishin ato që na tha, do të thot, Arben Dashevci, ekspert i çështjeve të sigurisë, në lidhje me mundësinë që votimet e ardhshme në verjun e vendit të mbahen pra të qeta, të lira dhe pa u ndikuar, si në të kaluarën, themi, nga instrumentet të caktuara të Serbisë zyrtare. Nëse nuk keni diçka për të shtuar, ka që keshim nga kjo lidhje direkte? Faleminderit shumë mirë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Mitrovica në afërsi të urës së Ibrit. Zoti Spahiu, pra normalisht edhe me nënshkrimet serbe ka ndodhur kjo që është marrë sot si vendim, pra nuk pritet të ketë